Eurodeputetja flet për pasaportat e arta dhe i bën thirrje qeveris. Është një lloj legalizimi i korrupsionit e papranueshme. Eurodeputetja Rasa juk ne vjen. Është prehur kundër nismës së qeverisë shqiptare për pasaportat e arta, duke thënë se kjo është një lloj legalizimi i korrupsionit. Në një intervistë televizive, eurodeputetja e cila është përfaqësuese e grupit më të madh politik në Parlamentin Evropian, Partisë Popullore Europiane, shpreh se Shqipëria duhet të lërë pas markën e keqe të korrupsionit që nuk e ndihmon vendin të afrohet më shumë me EBN. Sigurisht që po, korrupsioni është një problem shqetësues në shumë vende, por në Shqipëri ky fenomen i ka rrënjët e thella. Nuk bëhet fjala vetëm për qeverinë, politikanët, por aty ka peshë edhe e shkuara vendit. Ndoshta në Shqipëri gjërat që ndodhin nuk merren si korrupsion, por në vendet skandinave për shembull është e qartë që kjo do të evidentohet si korrupsion. Ndryshimi thelbësor midis nesh si lituanez në vendet e tjera si ato të veriut të Europës ishte pikërisht e shkuara jon komuniste apo bolshevike. Është brezi i ri që bëri diferencën në bazë të vlerave dhe parimeve europiane. Mendoj se e njëjta gjë do të ndodhë në Shqipëri, sigurisht që përgjegjësia mbetet e politikanët dhe kjo varet shumë nga lideri kryesor i vendit. Duhet zero korrupsion në jetën e përditshme dhe zero korrupsion në jetën politike të vendit. Shqipëria duhet të ndjekë eksperiencat më të mira politike në BE. Uroj Shqipërisë të marrë ekspertët më të mirë në nivelin e brendshëm dhe nga jashtë për ta lënë pas këtë markë të keqe që rëndon mbi vendin. Unë kam qenë në Shqipëri dhe më pëlqejnë shumë njerëzit, por fatkeqësisht nuk mund të fshihet se marka e korrupsionit mbizotron disa herë për vendin dhe nuk e ndihmon atë të afrohet më shumë me BE-n.